Përshëndetje Andi, situata këtu në fshatin Piskov është tërësisht kaotike. Vetë banorët apelojnë tek institucionet më të larta të qeverisë shqiptare, pasi ata nuk duhet të bashkëtojnë me plerat, nuk duhet të konsumojnë ujë ku do të ketë lëndë parë dhe mbetjet urbane, nuk duhet të ketë depozitim të mbetjeve urbane në një zonë mbrojtur siç është Bredhi i Jotovës, nuk duhet të ketë shkatrim të florës dhe të faunës në një zonë e cila është tërësisht e mbrojtur dhe që ka statusin e parkut natyror siç është Bredhi i Jotovës. Mirë po, në fakt, deri tani këto protesta, kjo zemrat ka rënë vesh të shurdhëm. Ndonse ministre e turizmit dhe e mjedisit është Mirela Kumbaro, që është deputete e kësaj zone, deri tani Mirela Kumbaro ka heshtur përballë kësaj masakre mjedisore, siç e quajnë vet banorët e këtij fshati. Banorët e këtij fshati ndjehen tërësisht të kërcënuar, të pambrojtur dhe të injoruar nga institucionet lokale dhe nga deputetja e zonës Mirela Kumbaro, e cila deri tani nuk ka dhënë as aprovimin dhe nuk ka pritur një përvajsi të këtij fshatit për të dëgjuar problematikën që mbretëron. Nisur nga ato çfarë ka thënë kryeministri Edi Rama për një territor të pastër dhe që nuk do të jenë pjesë e këtij territori për depozitimin e mbetjeve urbane, sidomos zonat e mbrojtura siç është dhe Bredhi i Jotovës dhe siç është edhe një territor që ndodhet në afërsi të vendit ku me mira peligrin shkojnë për ditë në Aliposivan, sërish situata është në kufit e shpërthimit nga ana e banorëve të Piskovës. Vetë banorët e Piskovës kanë deklaruar se nëse bashkia e përmetit, apo dhe deputetja e zonës, një rrosisht dhe ministre e mjedisit, nuk do të reagojnë, pra nuk do të ketë një reflektim nga ana e tyre, atëhere protestat do të jenë të pashmangshme deri në bllokimin e rrugës nacionale përmet Kërcyr. Ndërkohë që duhet theksoj këtu që nuk ka pasur një dëgjes publike ashtu si që përban ligji për një veprim që duhet të ndërmari një institucion shtetëror apo bashkia në fjalë për të marë letën okejn e banorve. Zona ku është parashikuar të ngrihet vend depozitimi i mbetjeve urbane është e gjelbëruar, është anës lumit dhe si pas banorve dhe si pas studimeve që ata në fakt pretendojnë se kanë kryer dhe kanë pyetur ambientalist, vetë ditur se nëse do të ketë një depozitim të mbetjeve urbane në këtë hapësir të gjelbër, atëherë në kohë me rreshje uji që do të marrin nga tubacionet që dhe në kohë me rreshje uji është i turbullt, atëherë do të jetë dy fishi turbullt dhe kërcënim për shëndetin e banorëve të Piskovës, pasi mund të përbëj që të jetë edhe i helmuar. Me linjën tuaj, Andi, nëse ju e keni sinkronet gati për t'i përcjell, unë do të doja do t'i ndjekim të shikonit dhe reagimin e vetë banorëve, madje dhe vetë